Për herë të parë, Shqipëria do përfaqësohet me kombëtaren e tenisit për femra në një event ndërkombëtar. Vajzat kuqezi do të marrin pjesë në Billie Jean Cup në Lituani. Është një ndër shumë e madhe, me qënë se tenisi gjithmonë ka kënë pjesë e jetës teme, dhe gjithmonë kam dosh me arrit dikom, edhe me përfaqësu vendin tem dikom tjetër. Është një emocion shumë i madh. Kristi Dule është kampionja e Shqipërisë në tenis që vjen nga Italia. Së fundmi ajo ka mësuar rrjedhshëm edhe Shqipen, ndërsa ka zgjedhur të përfaqësojë vendin e origjinës së prindërve. Babi edhe mami im janë nga origjinë shqiptare, edhe unë kam lindur në Itali, po më pëlqen më shumë Shqipëria. Unë erdha nga Itali këtu për bërë pjesë ke kombëtare shqiptare tenisi. Luajta turneu këtu edhe ishte shumë e vështirë, po fitova edhe loza mirë. Ndërkohë kombëtaren e djemve e pret një kompeticion i vështirë si Davis Cup. Synimi është që të ngrim gjithmonë flamurin më lart. Çdo vit grupi po bashkohet, po bëhet më i fortë. Edhe stërvitja po bëhet më e mirë, por ju shpresojmë që këtë vit të profesionojmë dëmtisht. Presidenti i federatës nuk premton surpriza në garat ndërkombëtare, por është me këmbë në tokë. Duke ditur nivelin e lartë që ka bota në këtë fushë dhe atë traditë që trashëgojmë prej vitesh, ne presim të kemi një rritje në renditje, do më thënë, në qovë se sot jemi në rreth 104 në botë, mendojmë që të kalojmë poshtë nivelit të 100-qes.